Tarifa e skadimit në Dogana është një pages që bie në kundërshtime marveshen e stabilizim asocimit. Në raportin kombëtar për integrimin e Europian 2023-2025, thuhet se mos plotësimi këti kushtin ndalon detyrimet tyrimet doganorës o tarifat që kanë efekt të njashëm në trektit mi disbëjes dhe Shqipëris. Procesi skadimit të kontenerve aktualisht funksionon në Doganat e Dursit, Morinës, Kapshticës, Qafthanës dhe Kakavijës. Ky shqetsim është ngritur edhe nga organizata e kombeve të bashkuara, e cila i ka cilësuar si antiligjore këto tarifa. Shqipëria ka 8 vite që po aplikon shërbimin e skanimit në dogana në përmjeti koncesioni partneritet publik-privat, i cili financohet prej pagesave direkte nga shdoganimet e madrave në dogana dhe financimeve nga bugjeti i shtetit. Që në fillim, kjo koncesion u kundushtua fort nga biznesi për shkak të kostove të larta. Në fillim, kompanit kanë paguar 39 euro për kontejner. Në ndryshimet ligjore të bora në vitin 2015, tarifa ullë 22 euro për kontejner, por kjo tarifë për bizneset është sërish e lartë. Një tjetër çështje që shfaqet si problem për doganat shqiptare janë edhe kontrabanda ndërkufitare, por edhe korrupsioni. Aktivitetet e paligjshme në pikat kufitare me vendet e rajonit vazhdojnë të jenë një fushë rëndësishme ku nevojitet për mirësimin e moteshëm i mjeteve të bashkëpunimit.